ju falenderoj për pyetje në mënshur dhe inteligente. Kjo është thelbi i qështjes. Ne duhet të pyesim përse Irani ka interes të rikë thehet në Shqipëri. Cila është arsyja përse Republika Islamike i Iranit ka nevoj dhe e shetë të nevojshme të ketë një prezencë të saj në Shqipëri, qofë dhe me me ndërmecimin e Ankaras, cilat janë interesat e Republikës Islamike të Iranit në Balkan, cilat janë interesat dhe pikësynimet dhe këndvështrimi strategjik, ledzimi strategjik i Teheranit për Balkanin dhe për trojet shqiptare në veçanti apo për faktorin shqiptar në veçanti. Po të studiujmë me kujdes natyren se si levizë uh, Irani dhe si si a i faktorizohet gjdo ditë më shumë në lindjen e mesme apo me shtrirjen e zonave të titë influencës në rajonet të tjera, si që është Afganistani, si që është... Siria, si që është Libani, si që është Jemeni, si që është Bahreni dhe në të tjera zona, ne kuptojmë se Irani tashmë ka është duke ndërtuar profilin e një shtetit madhë rajonal, e fuqie rajonale, e cila në bashkëpunim ale atët të saj Rusin, Kinën dhe me lojtarë të tretë, të cilët janë aktivizuar fuqimisht në botën e re që do të lindë dhe në ekwilibrat e ri geopolitik që do të lindin, me ndoj se është pjesë e kësaj strategjie të Teheranit